fjalet që ka dhe korespondencën me të. Ai na ofroi disa momente të veçanta dhe arriti të na përcjellë emocione rënqetëse. Na dhuruan disa libra të shkruara nga vetë ai për Nën Terezën. Madje është realizuar dhe një takim me motrat e Nën Terezës në Shkodër. Motër Maria Goreti e ka shoqëruar që në fillim Nën Terezën në Shqipëri. Ajo bashkë me superiore na treguan rreth veshjes, domethënies dhe elementit shqiptar që ka kjo veshje. Veshja ka elementin shqiptar, një trekëndësh që lidh flokët. Janë kontaktuar fotografët e Nën Terezës për të krijuar arkivin e fotografive, si dhe regjisor kosovar që ka bërë një film për Nën Terezën. Historia e saj mund të na ndihmojë që të rindërtojmë imazhin e popullit dhe të ngjarjeve. Veç kësaj na duhet të theksojmë se çfarë është e mirë e skaluar son për të ndriçuar gjeneratat e ardhshme. Muzeu që ne do të ngrejmë, do të tregojë vizitorëve me mjete dhe dëshmi eficiente për një komunikim pozitiv midis tyre, si dhe për të hapur dialog për zgjidhje dhe për ndihmë praktike për njerëzit në nevojë për një rol aktiv të zgjidhjes së konflikteve. Duke bashkëpunuar me institucione homologe brenda dhe jashtë vendit, ne do të organizojmë seminare dhe workshope kombëtare dhe ndërkombëtare. Në imazhin e Nën Terezës, në ndihmë të njerëzve në nevojë sot në Shqipëri, funksionojnë shumë fondacione bamirësie, si në ndihmë të fëmijëve jetim, të familjeve të varfëra e papërkraje e të tjerë. Një punë shumë të mirë mendoj se ka bërë për këtë drejtim televizioni shqiptar dhe shumë televizione private, duke pasqyruar me vërtetësi punën e këtyre fondacioneve, si dhe shumë emisione televizive, si për shembull Në Kërkim të Njerëzve të Humbur. Ndihem e lumtur dhe e pakursyer asgjë nga vetja, unë mbështeta dhe punimet e këtij takimi. Pasi kam bindjen se kështu gjithë bashkë ne do të bëjmë më të mirën për të shtuar dashurinë mes njëri tjetrit, për të jetuar në paqe dhe harmoni. Ne të gjitha jemi nëna. Le të punojmë për fëmijët tanë, për gjeneratat e reja, që ata të jenë krenarë për prindrit e tyre që kontribuan sa do pak për të sjellë paqe në botën ku jetojmë. Së bashku mund ta bëjmë një jetë më të bukur. Faleminderit. Figurat mrekullueshme siç është Nën Tereza. E kisha vështirë, thoshë çfarë do them, çfarë do të, domethënë që të mund të justifikosh për thënjet e mia, domethënë që të jem vërtet e pranueshme. Edhe menjëherë më shkoi ajo mendja takimin e kam pas fatin që ta takoj Nën Terezën, ishte një ëndër për gjithë shqiptarët. Ne e shifshin në përmjet televizorit, për nuk ishi pas fatin kur që ajo të vinte dje, e zonja që ajo erdi mas shumë vjetës në Shqipëri, me gjithse Shqipërinë në kishtë në zemër, kishtë edhe njerëzit këtu. Edhe nuk po pritësha deri sa të takoja, dhe mund ishte e ardhja e gjonë pari të dytë, edhe me këtë rast dhe unë pata mundësi t'i puth dorën për kulem për para saj. Përmendën shumë që janë përkull përpara, po përpara Nën Terezës janë përkull shumë njerëz. Janë përkull mbretër, ministra, njerëz thjeshtë, varfër, gazetar, shkrimtar, artist, të pasur, po kjo nuk ishte një përkullje fizike sa jo ishte, po një përkullje adhurimit që kanë për të figurë, që është fat që ajo është me gjak shqiptarë, si të thotë, me gjak e gjenia më shqiptarë, me nështesim të djallë, jam një murgesh katolike. Vokacioni im t'i përkas botës mbarë. Në zemër jam të kërësish zemër e Krisht. Ajo thot, unë lina në Shku, në vitin 1910, baba im kishe një dyqan të vogër me materiale ndërtimi, kisha një motër dhe një vlla, ishim një familje i lume, e shumë e bashkuar. I thash këto dhe i përsërita, ajo fliste aq thjesht, po aq bukur dhe me aq filozofi sa është e paritshme. Puna saj nuk ka qenë në fjalën, po ka qenë veprimin. Në besimin te Jezu Krishti, besimin e saj, ajo bëri vepra të mëdha. Ajo zbëri as ndërtesa, as biznes, ajo po ajo të gjithë e bëri për njeriu. Dashuri njerëzore,
Ate shifshën sytë në Terezës që më shohim dhe tashti dhe vërtet ashtu si shkohë dhe zërë njëri ajo kishte dashuri, ajo kishte gëzim, ajo kishte energji, durët e saj ishi një skulpturë. Për ne gratë është një Fatimar, në gratë shqiptarë, edhe që se cina ka ne më nëmi të marim një qëka, që të transmitojmë dhe sa dhe pak të kemi, dhe me thanë në ato mesajë që ajo për cjerë. Unë nuk duhet se zgjatë në sumë, se nuk duhet të mërzisë, po du të bojë njësa për mbredhë i vogla. Ti e që në Tereza ka në shumë shtirësi në Shqipëri, edhe thot Shqipëria nuk është ëndër. Njerëzit e mi kanë vdekur atje. Po unë ka marrë Krishtin prej dorë, tja që i fisit tim. Duhet të ngrejmë templit e fesë me misionarë që ishim burgjeve. Duhet të shkoj të nëna ime, të takoj dhe motërën, bashkë flenë pranë e pranë, në dy varën në rrethin e Tiranës, lullet e verda të herë, për zirë me gjithë të afine, me gjithë kujtime dhe dhëmbje, të përgdhelë gurët dhe të lutëm shqitë. Duhet të rapë një shpin time, të vetë kriqin tim, mi gjakon tim për shqiptarje, dhe të gjitha këto ajo i realizojë. Me një zemër të madhe, me një paqë, me një dashuri, me një energji të jashtëzakonshme. Se thotë fruti heshtjes është lutja, fruti lutjes është feja, fruti fesë është dashuria, po fruti dashurisë është shërbimi, fruti shërbimi është paqja. Në Tereza të gjitha këto i bëri me shumë qetësi. Pa reklam, pa që madhështinë e saj dhe monumentin e saj, ajo e kreti, duke i shërbi njerëzve, në më të varfrit, në të varfër. Dhe gjitha këte i bëri me dashuri. Jep disa shembe, jo je ka shumë shembe, të tanë për nërë ato që mund duke të një fëmijë 4 vjeç, shef që dëgjon që në qërë në Loretos, nuk ka shë që shkon shti dhe i thotë prindve, unë nuk do të hapë 3 ditë shëqerë, du t'je qojmë në Terezës. Dhe vërtet, mas 3 ditëve, shkojmë bashkë me prindrit edhe ja qojmë në Terezës. Tha, në Tereza thosha, ai nuk tin të ta shqiptonë të emrin tim, po ai thot, dha dashuri, thot, deri në dhambje. Jep edhe tjetërën, një qift për sa martuar, thot, e ardhi dhe dha një shumë të madhe parashtot, sepse në Kalkut ka shumë të varfër. Aty thot, ne çdo ditë japim 9000 njerëzve ushqim. Edhe i thash, si ka mundësi që ju jeni martuar dhe po më jepni gjithë këto para? Tha, ato ju përgjigjen, ne aqë shumë e duam njëri tjetrin, sa ne nuk pëm tasëm të madhe, nuk plejmë dhe roba shumë të bukra për tasën, dhe teshëm që ta fidojmë jetën me dashurinë për njerëz. Dhe kjo ka shumë shamit të tjerë më të dhimshëm, po unë ndoj që jë morën e të dy karakteve. Ka shumë për thanë për në Terezën. Edhe unë nuk e di të me thanë... Ajo thotë, se gëzimi nuk mund të mbetet i mbyllur në shpirt. Ti duhet veprosh, që ta tregosh atë me vepër, tante. Thotë, si do të dukesh në motra tonë, që ose nuk do të shërbenin me gëzim, thot. Imaginoni, thot, disa motra, thot, të cilat shkojnë dhe i shërbenin të mërzitur, thot. Ato nuk do t'i epshin asgjë, thot, atyre më të varpëve, të smurëve, të gërbullurve. Atyre vetëm do t'ju shtosh, thot, dhimi e tyre. Pra ndaj, thot, gëzimi është lutje, gëzimi është shenjë zemërgjërsi sonë, shenjë vetmohimi tonë. Gëzimi është lidhja jonë e ngushtë me hyrën. Gëzimi është fuqi, gëzimi është dashuri. Gëzimi është shenjë e rrjetë dashurisë me cilën mund zë shumë shpirtra. Kush jetë me gëzim, jetë më së shumti. Dhe thotë, varfrinë nuk e ka krijuar njeriu. Ate kemi shkaktuar ti dhe unë, thotë, me egoizmin tonë. Pra, ka shumë thënje të mrekullueshme që mund të rrim një